Në tubimin e mbajtur në sërmnov të Gostivarit, lideri i bashkimit demokratik për integrim Ali Ahmeti ofroi garancën e tij për realizimin pik për pik të planeve për Gostivarin e nesërm, që kandidati për kryetar komunën e Vzatbeta u apremton qytetarve të Gostivarit në fushatën para zgjedhore për zgjedhjet e 15 tetorit. Kjo është shkruar. Zoti Beta përgjigjet për këtë që pas 4 vitesh. Përgjigjem edhe unë. Dhe unë qëndroj pas kësaj, unë qëndroj pas Zotit Beta, bashkë me ekzekutivin, bashkë me grupin parlamentar. Dhe zdua asnjë të zhgënjet si nuk është zhgënjur deri më tani asnjë shqiptar. Besoni edhe kundërshtarët na besojnë. Besoni edhe kundërshtarët, fjalës soni thonë, po ata e bëjnë. Pse? U thamë shqiptarëve, do bëjmë ministrin e mbrojtjes, e bëm, të mbrenshme, e bëm, kryetarin e parlamentit, e bëm. Beta para banorve të Sërmnovës dhe Malësis dha garanca që në pranverë do të vazhdoj asfaltimi i rrugës nga Turshani i Madh deri në Sërmnov. Ate çka na e premtojmë edhe e realizojmë 100%. Ta që tu kemi para parë, bi 250 projekte. Por këte kemi 250, aqë kanë qenë kërketët. Por, kur fillojmë të punojmë, na dalin edhe shumë kërketa tjera dhe na, deri në fund të mandatit, mund të realizojmë mbi 700 projekte zbashku në të mirën e gjithëve qytetarëve tonë. Para të pranishmëve foli edhe kandidati për këshilltar komunal nga Malësia e Gostivarit, Shpëtim Xhelili.